Faleminderit, faleminderit shumë mbrëmë. Faleminderit gjithëve që keni ardhur sot në koncertin e motrave Hall Sisters, të cilat kanë turuar nga Amerika për të na dhuruar në këtë koncert pas të bukur, të cilët pas shumë lodhje neve kemi udhëtuar sepse kemi pasur një tur koncertesh në Shkodër, në Kosovë, në Maqedoni, mbrëmë ishim në Korçë dhe sot jemi ishim në Shesh, ishim dhe në Korçë, sot jemi këtu para jush. Ju falenderojm shumë që keni ardhur. Shoh disa vende poshtë, do të thotë disa nga fëmijët që kanë qeftu vin këtu përpara, por ta shijojnë edhe më shumë. Pesëm. Atëherë ky koncert është organizuar nga qendra Lincoln dhe Pro Familia, të cilët dua t'i falenderoj shumë me zemër për këtë dhuratë kaq të mirë. Ne duart të shumë faleminderit. Një qëllim tjetër i këtij koncerti gjithashtu ishte edhe për të ardhur në ndihmë sadopak familjeve të prekura nga tërmeti i 26 shtorit. Fatkeqësisht mori jetë një plagot shumë njerëz, por dhe shpirtërisht. Prandaj edhe motrat janë këtu sot që çdo kush prej nesh sa do të ketë mundësi
të japim një kontribut për gjithë të familjet të cilat kanë pësuar dëmet të mëdha shpirtërore dhe fizike. Ne do përdojmë që me antë motrave dhe me antë të korit linkon, të ndimojmë sa më shumë të gjithë shpirtërisht edhe sa do pa nga ana financiare. Kështu që unë uroj që ta shihoni sa më shumë këtë mbrëmje me motra hop. Faleminderit. Well, hey everyone. We are so excited to be here with you all tonight. We are the Hall sisters. My name is Jessica, and this is Natalie, Lydia, and Valerie. And we have just been so honored to be able to be here with you all tonight. This is our very first time out of the United States. And we are so honored that we were going to be able to be right here with you all in Albania as our first trip overseas. And we've been here for a little over a week now. But we have totally fallen in love with this place. Por kemi rën absolutisht në dashuri me këtë vend. And with all the people. Dhe me të gjithë njerëzit. And the food. Dhe me ushqimin. Well, Christmas is our very favorite time of the year. Krishtlindja, periudha e Krishtlindjeve, është periudha jone preferuar e vitit. We're always dreaming that there will be a white Christmas at our house. Ne gjithmonë ndërrojmë që të kemi një Krishtlindje të bardhë në shtëpinë tonë. But it does not snow where we live. Por nuk ndodh kështu atje ku jetojmë ne. So we sing about snow. Por ne bardhë. So we're going to now sing and take you all to a winter wonderland. Dhe tashmë do të këndojmë dhe do t'ju çojmë të gjithëve në botën e mrekullive të bardhë. Beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. On the way is a bluebird, here to stay is a new bird, who sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. In the meadow we can build a snowman, and pretend that he is Parson Brown. We'll say I am married, we'll say no man, but you can do the job when you're in town. Walking in a winter wonderland, walking in a winter wonderland, walking.
takes me back again. There's something about to say. Is a really, really fun one for us. It's one of our favorites. And after we do it, we're going to take a quick break. And y'all are going to have a really fun musical surprise for the break. Just hear the sleigh bells tingling, ring ting tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. Like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for us, they ride together with you. Gray. It'll be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we love to sing.
jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow, through the snow. Jet, jet, see.
Kështu pak prova, por që besoj që ka të ndërruar shumë bukur. Gjithashtu, unë tani do të prezentoj një pjesë e radhës, një pjesë që unë e kam shkruar, e kam kompozuar, si një kërkim dhe të gjarë, si në në bodhë e aurë të pata një prejtë e këtët e emocionale dhe në doka që të më nga të tikoj një të kësa pjesë, që që dëftoj edhe një që të një është frapen të dyma në vion, është Nina Zegu në violin dhe Mario Branum në violicen, basë në korun një korë. Thank you.
Before we get started, we just figured we better explain. So Valerie sometimes gets dizzy spells. Ka disa probleme maremëndjesh. Very intense dizzy spells. Dhe ka këto momentet shumë të rënda, të forta që ka maramëndje. So she's currently lost the ability to stand up straight. Kështu që këto momentet e fundit e humbi mundësinë dhe aftësinë për. So she's going to remain seated until unless she gets feeling better, and then she'll stand back up. Thank you. Thank you. This next song we're going to do is an old Taylor Swift song. Atëherë faleminderit kënga është një këngë e vjetër. And we just heard it earlier this year for the first time. E kemi bërë dhe më herët, po këndojmë këtu për herë të parë. But we instantly loved it. Por me të vërtetë që e duam shumë atë. Because it asks a very interesting question. Sepse këtu është një pyetje shumë interesante. It asks, what would happen if all the traditions of Christmas sepse pyetja është çfarë do të ndodhte nëse të gjitha traditat e Krishtlindjes, the decorations, the tree, the presents,
zbukurimet, pema e krishtlindjes, dhuratat. What would happen if that all went away? Çfarë do të ndodhte nëse gjithçka do të zhdukej? Would it still be Christmas? A do të kishte përsëri krishtlindje? Survive without five golden rings? Would you still want a kiss without mistletoe? What would happen if God never let it snow? What would happen if Christmas carols told a lie? Tell me, what would you find? You see that today holds something special, something holy, not superficial. So here's to the birthday boy who saved. Speak in a mouth, all the hope and the
Probably my top favorite Christmas song. Faleminderit, e kjo ndoshta është kënga ime kryesore e Krishtlindjeve. Well, this next song we're going to do is another new one for us. Dhe kënga tjetër e radhës është një këngë tjetër e re për ne. I heard it for the first time a couple of years ago. E kam dëgjuar për herë të parë një dy vite më parë. By one of my favorite country groups, Rascal Flatts. And it really struck a chord deep within me. Because a lot of Christmas songs are done in the perspective of Mary. But this was the very first song that I've ever heard that was done from Joseph's point of view. Nga e parë, kam dëgjuar që është bërë nga një perspektivë, le të themi, drejtësie. Joseph said, why?
Thank you all so very much. Faleminderit të gjithëve shumë. We are sadly at that time of the evening where we only have one more song to do. Dhe jemi në prag të mbylljes së këmbërimit dhe kemi edhe një këngë për të bërë. But before we do it, we just wanted to let you know a couple of things. Të performojmë këtë këngë do donim t'ju bëni me dije një dy gjëra. This has been one of the greatest honors of our entire lives. Ky ka qenë një nga momentet më të privilegjuara të jetës sonë. We are overwhelmed that you would want us to come here and sing for you all. Kemi qenë shumë të lumtura që patëm mundësinë të ishim këtu dhe të këndonim për ju të gjithë. We were so devastated when we heard about the horrible earthquake. Dhe ishim u shqetësuam shumë kur dëgjuam për tërmetin e tmerrshëm. And we have been, you know, just so praying for you all, but also we wanted our Christmas concert. Jemi lutur për të gjithë ju, kështu që donim që të ky koncert krishtlindjesh, to hopefully, as we sing, bring peace and hope and some Christmas joy to you all. Që të sjell për të gjithë ju paqe, shpresë dhe gëzim krishtlindjesh. But I just want you all to know. Po do doja që ju të gjithë të dinit. That being here with you all has been a Christmas present to us. Që prania jon mes jush ka qenë një dhuratë krishtlindjesh për ne. And we will never forget this for as long as we live. Dhe nuk do ta harrojmë këtë për aq sa të jetojmë. We wanted to be able to bring CDs to be able to give to you all. Do donim që të ishim këtu të sillnim të ishim pranishëm me të gjithë ju. But we ran out of room in our suitcases. Por nuk kishim të mundësi që të sillnim dhurata të gjithë, nuk kishim hapësirë në valizhet tona. But we made sure they were all available to download on our website. Por do të sigurohemi që ajo dhurata që kemi ne për ju të jetë e mundur për të downloaduar në website. And our website is thehallsisters.com. Dhe website-i adresa është thehallsisters.com.
And if any of y'all are on Instagram or Facebook, you can find us on there. Just type in the Hall Sisters. Because we would love to be able to keep up with you all. So again, thank you so much for coming out tonight. And Merry Christmas. Personalisht për mua kjo ka qenë Krishtlindja më e bukur që un kam kaluar deri në sot. Dhe jam I bindur që do ta mbaj mend për gjithë jetën. Shpresoj që ju kemi lënë një shije sa më të bukur dhe të mirë. Faleminderit që do të ju faleminderit. Un do I lutesha, do t'i lutesha në emër tuaj, motrave Holt na e këndojnë edhe një herë Carol of the Bells. Hey, what child is this? The fireplace is burning bright, shining all on me. I see the presents underneath the good old Christmas tree. And I'll wait all night till Santa comes to wake me from my dreams.
just to me. I see the children play outside like angels in the snow, while mom and daddy share a kiss under the mistletoe. And we'll cherish all these simple things wherever we may be. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me. I've got this Christmas song. Christmas, everyone.